Po, pas ka dhe një. Nuk ka, më i nuk ka, po ti e zdi qa them, si të shajun ty ma. Ska më fjalë për ty. Shash me në me vesën, më në. E, si shumë afer e manat e Franceskën ti. Po t'ja se keni që e mojnë për nominima. Qa të lillë të mban? Për nominim, o zamra. Qa të lillë? Jo, jo, për tjetër shka po foli. Po për qa e manat afer Franceskën? A e një fjasht? Po, kam qënë, ku kam qënë Angli, kemi qëndruar shumë po bashkë. Edhe pëse se ke thonë? Së dua. E kam thënë unë, po se kam thënë si tënda, po si tjerve. E ke shumë shoqe? Shumë shoqe jo, por kemi shumë miqtë për bashkë, dhe ku kam qënë atë jem ka respektuar. Po mirë. Dhe kur dalë është jashtë, do ta marrë shveç kush është Franceska. Që e shif një këshu. Të betohem. Nuk është kjo vajza e urtë, që pleta është tua bashkë. Më beso. Cënë në Vlorë, cënë në Vlorë, cënë në Vlorë, cënë në Tiranë, cënë në Vlorë. Qa ka i që bërtet më? Në qëfar e kanë bërë Franceska të dushin ashtu? Aaaa, ka vënë ato. Po. Që s'na shkoj mëndja pëse ishtë në vendosë këto. Qa? Se po presë në karikohet cigarja. Edhe i këtë ndrojëm tani. Po nuk karikohet, s'ka karikim, asa jo? Jo, jo, po karikohet. Ajo ka. Edhe i këtë ndrojëm. Zoti ma, zoti ma, zoti ma. Shokë! Nuk e dalë që ti është ka pëllë të loja! Nuk e dalë që ejta! E prejka me përra! Nuk që është ka pëllë të loja, rako që të shmaqe! Ti ti ka shmaqe së shumë! A, më vranë gjujtë kotë? Mirë bërë, prafi, ti? Pëshim! Mikrofoni! O fote me mikrofoni! E ka pa Jola, bravo! E ka pa unë, dirni, qa e Jola? Ka kamera! O zëmra, unë isha brenda të tua ka kamera! Ka kamera! Që kapi? Roza Sara! Ajde! Co ja një pasërik!
Cecilia e mërgjeria ka më duhet jemi gjithë grupi o zemra. Diri qik Roza Sara, shpet, shpet. Jo Roza, Roza Sara, jo, aha, kjetë. Rukja atë botë. Ajde më se një rejë, përse nuk do të kopë, përmi. Jemi në ditë, përmë. Opa, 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 Hajde se vino regu, se nuk e... Po e gjithë grupi o zemra! Po miro, po vino zemra, mosi! Qanë të po të pjurë, mo, po vino! Po qa, po ja putë ku! Hajde, hajde! Hajde, opa! Dëmro, dëmro! Co e një zërin! Pishin, ama! Nuk e lirë. Jemi